këtu në zonë, shohim që kemi kantiere kudo, për para janë palatet e rindërtimit, ku në këtë lagje patë mundësin të ndërtonim pa ati ku ishim dhe 310 familje do të marrin apartamentet e tyre, shpresojmë dhe besojmë brënda aktiviti në përfundim të rindërtimit të palateve. Nga pas kemi hekurudhën shqiptare që po ndërton linjën Durrës-Tiranë pas 30 vitesh tranzicion, 30 vitesh që nuk funksiononin hekurudha, do të kemi lidhjen direkte të Durrësit dhe Tiranës për 20 minuta, lidhjen direkte të Durrësit dhe aeroportit, duke e bërë kështu qytetin tonë të arritë më shpejt qoftë nga kryeqyteti, qoftë nga aeroporti. Pas hekurudhës ndodhet një tjetër objekt i rëndësishëm, i cili po bëhet me Bashkinë e Durrësit dhe me qeverinë shqiptare, që është parkimi i parë publik që do të kemi në qytetin tonë. Sigurisht që ne i dim problematikat e qytetit, ne i dim sfidat që ka qyteti i Durrësit. Paralel me ndërtimin e godinës së re të parkimit publik, kemi propozuar në mandatin që vjen të ndërtojmë dhonazat e qytetit të Durrësit në mënyrë që të ulim fluksin e trafikut në qytetin tonë dhe të japim një lishmëri më të madhe lëvizjes në qytet. E kemi në programin e mandatit që vjen gjithashtu që të bëjmë parkimet e rezidentëve për t'i dhënë mundësi gjithë banorëve të lagjes që të kenë prioritet në parkimin përpara se në këto vende të parkohet nga zona tjera të qytetit. Ani është përpjekur shumë, sepse i ra të drejton të bashkin me problemet më të mëdha për shkak të tërmetit dhe të Covidit në kohën më të vështirë dhe tregoi se çfarë mund të bëjë një grua e zonja që përkushtohet maksimalisht për qytetin e saj. Jo vetëm nga ana profesionale, si një arkitekte shumë e zonja, por edhe nga ana menaxheriale. Ani nuk i ka parë kurrë njerëzit si të majtë dhe si të djathtë, por çdo gjë që kanë patur nevojë, sepse ka gjykuar të arsyeshme që njeriu që është në hall duhet mbështetur.